qëndra universitare në Tereza është e gatshme për përballuar nevojat eventuale për kujdes shëndetësor, së mos urgjencës në këto ditë festave, që përkojnë dhe me disa ditë pushimi, po dhe imi një rëndim të situatës së motit, jo vetëm Tiranë, po dhe në gjithë vëndit. Bëm një vlerësim të fundit për gatitjeve dhe të gatishmërisë, sigurisht që këtu ka një eksperiencë prej vitesh. Megjithatë, ne jemi të gatshëm të presim në urgjencën e përgjithshme, në urgjencën kirurgjikale, në urgjencën pediatrike, në urgjencën e infektivit, po dhe në pjesën toksikologjike që eksperienca ka treguar që në këto periudhë festash rëndohet me ngarkesë. Kemi garantuar furnizim të vijushëm me banë, materiale mjekësore, funksionim të laboratoreve, të imazherisë, kujdesje që edhe sistemet mbështetëse të cateringut, të lavanderisë, të ngrojes të jenë funksionale dhe besoj se do të jemi në gjendje të përballojmë të gjitha nevojat që do të ketë këtu, po edhe në gjithë sistemin shëndetësor. Ne prej disa ditësh kemi kaluar në një regjim të veçantë për pjesën e fund vitit, edhe për situatën e motit. Kemi marrë masa që në 92 qëndra shëndetësore në gjithë Shqipërisë kemi përfunduar brenda 25 ditorit furnizimin me barna deri në fund të marsit, sepse janë qëndra shëndetësore që pastaj izolohen gjatë periudhës dimrit. Dhe sigurisht shefat e shërbimeve dhe gjithë mjekët, infermierët janë të gatshëm të përballojnë volumin që do të kërkohet në këto ditë të fundit vitit. Për të gjithë pacientët që do janë sot në spital, një menu e veçantë e përgatitur nga shërbimi catering do të vi, do të jetë për ta në mënyrë që dhe ata të kenë mundësi që brenda ambienteve spitalore të festojnë natën e ndërrimit të viteve në një mënyrë ndryshe për të uruar atyre dhe shërim të shpejtë.